Sot, Lutu Përmes Fjalës me David Plat. Isaia kapitulli 48, vargu 9 deri në vargu 11. Për hir të emrit tim, do ta shtyj për më vonë zemërimin tim, dhe për hir të lavdisime, do ta frenoj që të mos të shfaros. Ja, unë të kam rafinuar, por jo si argjendin. Të kam provuar në poçën e pikëllimit. Për hir të vetvetes e bëj këtë. Si mund të lë pra, që të përdhoset e emri im, nuk do t'ja jap lavdin time as një tjetri. Pra ekzistojnë tre vargje dhe katër herë Perëndia përsërit pse ai tregon mëshirë ndaj popullit të tij. Ai po flet për faljen ndaj popullit të tij, për shpengimin ndaj popullit të tij. Ai do t'i kursejë ata nga zemërimi që ata meritojnë për mëkatin e tyre dhe katër herë thot: "Për hir të emrit tim, do ta shtyj për më vonë zemërimin tim." Kjo është e para, dhe e dyta është: "Për hir të lavdisime, do ta frenoj që të mos të shfaros." Më pas ai bën një përsëritje në vargu 11 ku thot: "Për hir të vetes e bëj këtë. Si mund të lë pra që të përdhoset e emri im?" Kjo është tabloja më e qartë që kemi në fjalën e Perëndis, ose diçka që shohim në të gjithë fjalën e Perëndis. Por është shumë e qartë këtu, se si Perëndia mbushet me zell për lavdinë e tij. Edhe kur Perëndia tregon hir, në thelb qëllimi është që hiri të sjellë atij lavdi. Ne mendojmë për atë që mbase e kemi të vështirë ta pranojmë në mendjen tonë, sepse mendojmë, pra, çdo gjë që Perëndia bën është për lavdinë e tij? Perëndia bën gjithçka për të lartësuar veten? Dhe kjo gjë na bën të gabojmë sepse mendojmë, e po, ajo do të ishte mirë për të gjithë ne. Po nëse unë do t'ju thosha, unë e bëj gjithçka për lavdin time, ju do të thoshit, e po, ti ke probleme. Kjo është e tmerrshme. Si mund ta jetosh jetën për hir të vetvetes? Ky është egoizëm. Pra, a nuk e bën kjo egoist Perëndin? A është Perëndia egocentrik? Në fakt, ai është absolutisht egocentrik. Perëndia është i përqendruar te vetja. Gjithçka që ai bën është për lavdinë e tij. Dhe nëse ajo gjë na bën të gabojmë, atëherë cilin do ta adhuronim tjetër? Veten, mua apo dikë tjetër? Jo. Sepse Perëndia do të lartësonte dikë tjetër ose diçka tjetër, atëherë ai nuk do të ishte më Perëndia i denjë për të gjithë lavdinë. Dhe ai është i denjë për të gjithë lavdinë. Kjo është ajo që e bën atë Perëndi. Perëndia në vetë natyrën e tij është i përqendruar te vetja. Dhe kjo është ajo që po shohim te Isaia kapitulli 48, vargjet 9 deri në 11. Si e lartëson Perëndia veten? Duke treguar hir dhe mëshirë për mëkatarët. Motej në dhjatën e re në Bibël, shohim që Perëndia lartëson veten duke dërguar Jezusin, birin e tij, si një sakrificë për mëkatarët. Si e lartëson Perëndia veten? Ai e lartëson veten duke na shpëtuar nga mëkatet tona, duke na pajtuar me veten. Pra Perëndia tregon hirin e tij dhe Perëndia e merr lavdin. I lavdëruar qoftë emri i tij për këtë përshkrim. Perëndinë të lavdërojmë për shpëtimin tënd, ne të lavdërojmë për mëshirën tënde, ne të lavdërojmë për hirin tënd, ne të lavdërojmë për faljen tënde e për mëkatet tona. Ne të lavdërojmë Jezus që vdiqe në kryq për mëkatet tona. Në dritën e gjithë kësaj, ne shohim nga qielli dhe tani të japim ty lavdin. Ne rrëfejmë se ti e meriton të gjithë lavdin. Pikërisht si që the të Isaia kapitulli 28, vargu 11, ti nuk do t'ja japësh lavdin tënde askujt dhe ne nuk duam t'i japim askujt tjetër lavdin tënde. Ne duam që ti të marrësh të gjithë lavdin. E gjithë lavdia për shpëtimin tënd dhe për emrin tënd. Të falenderojmë që na shpëtove për hir të emrit tënd. Të falenderojmë që na fale për hir të lavdisë tënde. Ndaj Perëndi, për sa kohë që marrim frymë në këtë botë, përdori jetën tona. Shpëtimi yt në ne, mëshira jote ndaj nesh çdo ditë dhe hiri yt i derdhur në ne për ditë. Të gjitha këto qofshin për lavdin tënde. Lartësoje veten tënde në jetën tonë, në familjen tonë, në kishën tonë, në punën tonë. Në gjithçka që bëjmë, bëhet e njohur lavdin tënde, o Perëndi, me anë të hirit që ti ke derdhur në ne.
Në emrin e Jezusit lutemi për hirin dhe lavdin tënde. Amen.